nga data 1 dhjetor të gjitha kafshët që shkojnë në treg të jenë shoqëruar me certifikatën veterinare të lëvizjes së tyre ose përndryshe të sekuestrohen. Do të matrikulohen të gjitha kafshët që mbashtohen, por dhe ato që theren për prodhim mishi dhe për pasoi nuk do të ketë më shans që në tregjet lëvizin kafsh të pa matrikuluar. Për të bllokuar këto tregje, për të ndaluar që ky aktivitet skandalos të vazhdoj si kërcënimi përditshëm për jetën dhe shëndetin e qytetarëve, nuk i duhet ndonjë mbështetje tjetër përveç mbështetjes që do ta gjeni në zemrën dhe në mendjen tuaj. Kjo është një pjesë nga fjalimi i kryeministrit Rama në nëntorin e vitit 2016 gjatë një takimi që pati me kryetaret e bashkive në lidhje me situatën tejet emergjente të tregjeve të kafshëve të gjalla në vend. Por 2 vjet më pas, çfarë ka ndodhur e ndryshuar? A ndërmorën ndonjë nismë kryetaret e 61 bashkive të vendit, të cilët kanë në administrim plot 33 tregje kafshësh të gjalla, të cilat sipas profesorëve të mjekësisë veterinare Kristaq Bërxholi dhe Edmond Panariti, ku i fundit edhe ish ministër i bujqësisë, janë vatra e përhapjes së sëmundjeve nga kafshët, nga kafshët tek njeriu dhe në fund në pjatën e konsumatorit do të serviret ushqimin pasigurt. Që prej muajit shkurt 2018, Lëviz Albania ka mbështetur projektin monitorimi tregjeve të gjalla si shkak për përcënimin e sigurisë ushqimore, si përmarrje që ka bërë monitorimin e 10 tregjeve të kafshëve të gjalla, më të mëdha dhe më të frekuentuarat nga blegtorët e vendit. Tregu i Rogozhinës, i Milotit, tregu i Mifolit në Vlorë, i Shelqetit në Bushat, i Stom Golemit në Shkodër, i Qerravës në Pogradec, i Qukësit në Prenjas, i Librazhdit dhe i Gostimës në Cërrik, janë monitoruar nga një grup ekspertësh të tregjeve, të shoqëruar me gazetarë dhe kamera, pamjet e të cilave janë pikërisht këto që po ndiqni. Por a ka ndryshuar diçka nga viti 2016 të paktën, kohë kur kryeministri u dha ultimatum kryetarëve të bashkive? Jemi sot në tregun e Cërrikut, pra në bazën e projektit të monitorimit të tregjeve të kafshëve të gjalla të mbështetur nga Lëvizja Albania. Ajo që ka mund të themi është e ripërsëritur, por është e nevojshme për ta ripërsëritur, pra është një situatë katastrofike. Ajo që konstatojmë, pra për çdo kafsh të futur në këtë vend që vetëm një vend për tregtimin e kafshëve të gjalla nuk mund quhet, pra bashkia nuk neglizhon absolutisht të marrë 1000 lekëshin apo faturën për çdo kafsh. Dhe nga ana tjetër, ajo që është në pikpyetje është se ku shkojnë këto para, të cilat grumbullohen nga të ardhurat e tregut kafshëve të gjalla. Këtu jemi në tregun e Mifolit, tek ura Mifolit në Novosel, është tregu i kafshëve të gjalla, është një treg kompleks. Por tregu i kafshëve të gjalla është në një situatë mjaft të vështirë, krahasuar me gjitha tregjet të tjera që kemi monitoruar. Është një treg ku është veterineri, por veterineri e bën gjithë aktivitetet, kryen gjithë aktivitetin e vet në një makinë, pa kushtet përkatëse, në të njëjtën kohë. Në të gjitha ato që ne kemi konstatuar këtu, asnjë investim, asnjë kusht nuk plotësohet, as për problemet e higjienës, as për problemet e mirëmbajtjes kafshëve, njëkohësisht edhe problemet e marketingut nuk flitet fare për kushtet të tregut. Projekt i mbështetur nga Lëviz Albania ka filluar monitorimi i tregjeve të gjalla në gjithë vendin. Si ne shohim sot jemi në tregun e gjës së gjallë në Librazh. Pra kushtet, domethënë, të cilat ne shohim sot janë kushte domethënë jo të shtatshme për të zhvilluar këtë aktivitet që është mjaft i ndjeshëm për sigurinë ushqimore të popullsisë së zonës. Duket se kryetarët e bashkive kanë të pamundur ose nuk duan që detyrën e tyre ta ushtrojnë dhe jashtë asfaltit të qytetit e përpasoj. Tregjet e kafshëve të gjalla janë në këtë gjendje, si edhe para 100 vitesh, siç është tregu i Milotit, që funksionon si i tillë që prej vitit 1920.
Me mira krerë kafsh tregtohen çdo javë në mbar vendin, në kushte të tërmërshme higjienosanitare, skandaloze, të keq trajtuara, të torturuara dhe mbi të gjitha, në mënyrën më të frikshme për të cënuar sigurinë ushqimore apo edhe sëmundje zoonotike që transmetohen nga kafsha tek njeriu. Me qindra persona futen e dalin thuajse çdo ditë në treg. Me qindra kafshë të gjitha llojeve mblidhen në këto tregje, që vetëm emrin kanë të tillë dhe për faktin se çdo blegtor paguan kur nxjerr kafshët aty për të shitur. Megjithse ligji numër 10465 i datës 29/9/2011 për shërbimin veterinar në Republikën e Shqipërisë detyron qeverisjen vendore që të kujdesin për tregjet. Në nenin 54 të këtij ligji për funksionet e njësive të qeverisjes vendore, pika B dhe D, thuhet se këto struktura duhet të përcaktojnë vendodhjen dhe të administrojnë tregjet e kafshëve të gjalla. Ato administrohen nga vetë bashkitë apo me subjekte të kontraktuara prej tyre, por në rastin e tregjeve të monitoruara, administrimi nuk kupton vetëm mbledhjen e legëve për çdo kokë bakti që futet aty. Pasërtia është mizerabël. Një, taksat na i marrin, biletet i paguim, gjelbërim pastrim, i hekin plerat në qyteti e në Shtërmeni e në Malaseni, i bini udhin këtu ku neve bim kafshët për të shitur. Ku do vem ne? Ai vjen nga Dëshira ne këtu. Nga Gjirala, nga Grekan. Vjen këtu, edhe s'gjen Terman, se neve atje kemi shpresën ke këtarë dhe që prodhojnë vetë. Veta unë atje të theri keqëm mengën. Mus ma ka barra fare. I ta theri keqin e ta bishpi. U ta bari keqë. Ta theri. A, me kalamaj. Për në shkime asë dhe kushtësh. Asë i sen, pasaj në kam profesora. Që ka në tukër me tele këtëllët. Jo këta, që i vintujti pare kamës. Si e mendojë ti ishte një treg për shqitjen e gjës gjallë? Te ti kujtaj bashkisë. Shteti s'ka vërë dorë fare, fare me këtë vend tu. Fare, këto kushte janë, ja. A du të shesin perimet, tu të vinë kafsh, a du të shesin modë tjetë, robat, gjitha. Pa në që s'ka si gjonë të rezi. Kemi këshpes 25 vjetë, për së pëndushon. 25 vjetë. Sa më në të ndryshoj me në këtë herë, për këtë punë. 5 lek për qenjë, 1.500 lek për makinë. 1.000 lek paguim datë, 2.000 lek. Si të shkrepet, dhe bileta s'marim. Ekspertët dëshojnë alarmin për rreziqet e përhapjes së sëmundjeve të transmetueshme nga kafsha tek kafsha, e kafsha tek njeriu dhe në këto kushte, këto tregje duket se janë shndërruar në laborator të transmetimit të sëmundjeve zoonotike që prekin njerëzit, si dhe për mungesë të kontrollit në të gjithë zinxhirin e tij. Këto tregje cunojnë frikshëm dhe sigurinë ushqimore. Në të 10 tregjet e monitoruara, veterineri zyrtar, i cili është i detyrueshëm të jetë prezent, në shumicën e rasteve nuk ndodhet, por mbi kioska lë vetëm numrin e telefonit, ose edhe kur është aty, nuk ka asnjë mundësi të zbatojë ligjin. Siç duket edhe në pamjet filmike, kafshët janë pa matrikuj, pa certifikata veterinare, nuk ju dihet as origjina dhe as diagnozat apo sëmundjet e kaluara apo që mund të kenë, duke përbërë kështu një rrezik për konsumatorin. Aq më tepër nëse ato therrën dhe konsumohen në familjet tona, e veç kësaj, pjesa humane e trajtimit të kafshëve është diçka e pakonceptueshme nga këta fërmer. Ndërkohë që tregjet janë të parrethuara, të shtruara me çimento, me qëllim që të kryhet larja pas përfundimit të aktivitetit tregtar dhe dezinfektimi, duhet të jenë të mbuluara pjesët e qëndrimit të kafshëve, ndërsa RUDA, sistemi regjistrimi të lëvizjes së kafshëve, është vetëm në letër dhe koncept i panjohur. Por çfarë duhet bërë me këto tregje? Sa të rrezikshme janë? A duhen mbyllur? Ish-ministri i Bujqësisë, njëkohësisht profesori i mjekësisë veterinare, zoti Edmond Panariti, ka një tjetër ide. Sipas tij, tregjet nuk duhen mbyllur, pasi e bëjnë më ilegal tregtinë e kafshëve dhe më të rrezikshme, por bashkitë duhet të ndërrojnë administratorët e tyre, t'i heqin të drejtën atij që nuk plotëson kushtet dhe t'u jap të tjerëve. Për mendimin tim, situata nuk është ajo që priteshen. U mendoja që edhe me rritjen e presionit nga Bashkimi Evropian për përmirësimin e situatës tregjeve, do të kishim avancim në sistemin e infrastrukturës, por praktikisht të kishim rreth par kriteret e ndërtimit të tregjeve. Një pjesë e tregjeve për fat të keq ende nuk respektojnë kriteret e barazë largimit nga qendrat e banuara, distancat ende vuajnë nga disa elemente esenciale, siç janë rrugët e shtruara, ujë, rrjedhshëm, kanalizimet, të cilët ende nuk janë brenda standardeve të Bashkimit Evropian. Megjithatë, një hap është bërë, një hap që praktikisht ne kemi pika grumbullimit të kafshëve, të cilët për të qyruar tregje, sipas gjitha standardeve dhe kriterëve të përcaktuar nga Bashkimi Evropian, kërkojnë ende më shumë impenjim, qoftë nga privati, një pjesë e tyre janë administrim privat, qoftë në kuadrin e një partneriteti me
pushtetin lokal, pasi ju e dini që tregjet janë administruar nga pushtetin lokal, nga bashkitë e tjera. Si një nga rreziqet më të mëdha të sigurisë ushqimore për shkak të kushteve, 3 vite më parë, autoriteti kombëtar i ushqimit ka gjobitur bashkitë për mosplotësimin e kushteve të tregtimit të kafshëve në këtë tregje, por edhe pas kësaj nuk u ndërmor asnjë mas. Tregu është një barierë shumë e mirë për parandalimin e smundjeve, pasi kafshët përqendrohen dhe janë subjekt kontrolli veterinar. Pra, kanë dhe kartelin e tyre, kanë sistemin e identifikimit e regjistrimit, kanë historikun e fermës nga vinë, pronarit e tjerë, dhe historikun e smundjeve. Dhe vërtetohet nëse janë vaksinuar, si janë vaksinuar, kanë nevojë për trajtim. Prandaj, kërkohet që të përmirësohet situata nga pikpamja e trajtimit veterinar të kafshëve, në momentin që hyjnë në treg dhe që pasaj dalin, tregtohen apo shkojnë për përpunim si mish. Prandaj, bëhet presion, prandaj edhe do të thoja, edhe mbyllja e tregjeve nisur nga mungesa e plotësimit standard nuk do të zgjidhje. Për arsye sepse më mirë me një treg jo plotësisht funksional se pa treg fare. Prandaj duhet edhe një zgjidhje kompromisi. I duhet bërë presion administratorit tregut, ose sërish kryetarit bashkisë, madje gjobitën dhe kryetarit bashkisë direkt, për mos administrimin e tregut sipas kriterëve standarde. Përveç penalizimit të investitorit, i cili duhet ta di që licenca i është dhënë me kushtet caktuar, që të respektojë kriteret, standardet e cilësisë, sigurisë, investimet duhet të jenë konform disa standardeve europiane, por kërkohet dhe fleksibilitet. Ndërsa profesori i njohur i mjekësisë veterinare, Kristaq Bergjoli, ka shkuar edhe më tej me deklaratën e tij, duke thënë se mos kontrolli i kafshëve dhe mungesa matrikujve e rëndon edhe më shumë situatën. Iniciativa që keni marrë për mua është ekselente do ta quaja, për shkakun sepse duhen evidentuar këto problemet që kanë me tregje. Në Shqipëri, çështja e tregjeve të kafshëve të gjalla është një nga çështjet më problematike dhe më që është baza e sigurisë ushqimore, janë më shqetësuese në problemet e sigurisë ushqimore. Siguria ushqimore në tregje është e lidhur jo vetëm me kafshën, është e lidhur edhe me transmetimin e sëmundjeve e njëra kafshë tjetra, është e lidhur gjithashtu edhe me ndotjen e ambientit në të cilin rrin kafshët. Në ato tregje, krahas këtyre problemeve të zakonshme që vijnë me kafshën, atje bëhen edhe veprimtari therret edhe mish, tregtohet edhe mish, gjë që e rrezikon në mënyrë tepër të theksuar sigurinë ushqimore. Për arsye sepse aty ka një problem shumë të madh. Kafshët janë të pakontrolluara nga pikpamja e shëndetit. Shumë kafsh, sidomos të zonave rurale, janë të infektuara, sidomos gjedhët janë të infektuara me brucelozë. Bruceloza sot në zonat rurale në gjedhë është tepër problematike, pavarësisht se neve nuk duhet të themi realitetin ashtu siç është. Tashmë është vërtetuar shkencërisht tek neve se ne në gjedhë nuk kemi vetëm brucelozën karakteristike të gjedhit, por kemi dhe brucela melitensis që ka kaluar nga dhënt edhe nga dhitë shkaktari ka preku gjedhin. Kështu që ky problem e ka rënduar dhe më shumë situatën. Gjë që do të ndikoj direkt e shëndeti i njerëzve duke patur rast edhe me brucelozë. Po të shikojmë për shumë në zonën rurale, ne është më shqetësuese kjo punë. Kështu që parë në këtë prizëm, kafshët që vinë nga zonat rurale, mbartin me vete dhe infekcionet tila. Unë përmënda vetëm një, po kështu është tuberkulozi, për të cilin ka vite që nuk është kontrolluar. Apo dhe tani që kontrolluar është një sasi shumë e pakët që nuk na jep një situatë mirë të këtyre sëmundjeve. Ka dhe shumë sëmundje të tjera, është listerioza e pa menaxhuar. Ka patologjira të tjera, Escherichia coli në gjedh, gjithashtu që përhapet nëpërmjet fekaleve, që ndotin ambientin, ndotin ushqimet e këto tjera. Pra, tregjet të pasigur, të pakontrolluar dhe të pa menaxhuar janë rreziku kryesor i sigurisë ushqimore. Cënohet thelbësisht siguria ushqimore. Dhe ç'është më e keqja? E keqja është se ata që janë përgjegjësit për sigurinë për këto tregje, siç është Ministria e Bujqësisë apo Pushteti Vendor, të gjithë iqen me njëan dhe këtë punë duhet t'i ngarkojnë vetëm një shërbimi, dhe shërbim veterinar. Shërbim veterinar është ka vetëm anë teknike. Ai nuk mund t'i ndaloj kafshët që janë me brucelozë, sepse e para ai nuk e di, sepse nuk ka një monitorim të kësaj situate. Dhe të thuash që kafshët të sëmura nga brucelozë nuk duhet të vinë fare në treg. Duhet të me njëherë të eliminohen
dhe në thertoret speciale dhe të mos vinë aty ta transmetojnë sëmundjen te kafshët e tjera. Kafshët me tuberkulozë, nuk do të vinë fare aty. Kështu që në këto kushte mos i hidhet faji vetëm shërbim veterinar, por ama të mbajnë përgjegjësinë të gjitha instancat. Ministria e Bujqësisë që përmenda dhe pushteti vendor duhet të dalin në krye kësaj pune dhe të mbajnë përgjegjësinë që u takon për çështjen e tregjeve. Për këtë them që ministria dhe pushteti vendor më së pari duhet ta fillojnë nga rregullimi dhe i ambientit të tregut. E para një rrethimi, shtrimi i ambientit, sigurimi i ujit, regjistrimi i kafshëve të hyra dala, kontrolli i kafshëve që hinë atje, certifikata veterinare që është lëshuar për kafshët që vinë në treg. Çështja e matrikullimit në përgjithësi në vendin tonë është tepër problematike. Neve kemi punuar matrikullimin vetëm kur kanë ardhur në një projekt, siç ka qenë për shembull dikur projekti Paza, nuk e di në një projekt tjetër për çështjen e matrikullimit. Edhe ato kanë bërë një pjesë, pjesën tjetër ja ka lënë shteti jonë. Shteti jonë nuk e ka vrarë mendje fare për matrikullim. Edhe aktualisht nuk ka gjetur një zgjidhje të përshtatshme për matrikullimin. Edhe tani ka vënë për shembull me pagesë dhe fermeri po të doi e bën, po të doi nuk e bën atë, me qëse është çështje pagese, sepse një fermer për shemb me 3000 lekë, nëse ka 100 krer apo ka 500 krer, i thonë një sasi e madhe leku që duhet i për këtë monitorim, për këtë matrikullim. Megjithëse duhet jetë i detyruar. Mirë, po shteti ende nuk e ka zgjidhur këtë punë. Dhe unë mendoj se shteti çështjen e matrikullimit duhet patjetër që ta marrin dorë duke përdorur mekanizma stimulus për fermerin. Çfarë them, kuptoj unë me mekanizma stimulus? Mekanizma të tilla, për shembull çështjen e shpërblimit për lindjen e një viçi, shpërblimet për lindjen e një qengji, të cilat e stimulojnë fermerin për çështjen për ta paguar matrikullimin. Kjo është një ajo domosdoshmëria për të zgjidhur problemin e matrikullimit. Në rast të kundërt, neve nuk kemi për ta zgjidhur kurrë këtë matrikullim. E dyta, që është më edhe e rëndësishme dhe që e ngritet te juve, është çështja e matrikullimit në thertore. Unë këtë problem e kam ngritur shumë herë. Është forma më abuzive në të cilën merr pjesë shteti. Dhe është shumë keq kur abuzon shteti vet, sepse Ministria e Bujqësisë di këtë problem. Pushteti vendor di këtë problem. Thertoria, që shpesh menaxhohet nga bashkitë, në shumicën e rasteve menaxhohet nga bashkit, e di problemin e kësaj pune, por e bëjnë me ndërgjegje të plot. Pra, kësa i thonë të gënjesh me ndërgjegje vetën tënde, edhe shtetin të gënjesh. Pra, e theksoj dhe njerë, është forma më abuzive matrikullimi. Pse është forma abuzive? Sepse ato kafsh, pa e ditur originën, pa një certifikat të sakt të originës të tyre, ato vinë, matrikullohen vetëm sepse duhet të zbatuhet një vendim që kafshet që vënë në thertore duhet të jenë matrikulluar. Ato matrikullohen të dera e thertores. Pra, ndaj thashë e din të tërë këtë punë. Dhe kjo bën pastaj që neve flasim për gjëra të tjera, probleme të rëndësishme, ku neve kemi abuzimin më të dera e thertores. Gjëra duhet në bënë në lëvizje, jo me shtypje, jo me forcë, me konsensus, me mirë kuptim, po sigurisht duke respektuar ligjin, sepse kompromis me sigurinë shqimore nuk ka. Pra, momentin që përpjekjet e autoritetit shtetëror për katës të autoritetit kontrolli shqiptim shedojnë, mbas paralajmërime mund kalohet pas një fazën ekstreme që për mendimin tim nuk është mbyllja e tregut, por revokimi i licencës. Tregu duhet të vazhdoj, po ndryshon dorë nga administrimi i investitorit në duke gjetur një partner tjetër. Tregu nuk duhet mbyllet. Mbyllet tregu për arsye sepse po e mbyllet tregun, kafshët i përhape infeksionin, pritshën gjurmëshmërinë e tjerë. Tregi duhet ekzistojnë. Momentin që investitori, po dhe kryetari bashkisë, nuk e marrin seriozisht, atëherë ndryshon mënyra e administrimit. Po mbyll tregu, kuptohet kafshët janë hergjile, janë jashtë monitorimit, janë jashtë kontrollit, infeksionet kalojnë pastaj lehtësisht nga kafsha tek njeriu, përfundojnë në pjatën tonë, shkaktojnë epidemi, kjo që askush nuk e dëshiron. Ndërsa profesorët Bergjoli dhe Panariti kanë dhënë mendimet e tyre se si duhet të funksionojnë këto tregje, Ministria e Bujqësisë nuk ka pranuar të jetë pjesë e këtij debati, megjithëse është institucioni që bën politika dhe përcakton standardet e këtyre tregjeve. Pas monitorimit i u dërguar nga një letër e hapur 10 bashkive që kanë në administrim tregjet e hapura që kemi vëzhguar, Ministrisë së Bujqësisë, Autoritetit Kombëtar të Ushqimit dhe Kryeministrit Edi Rama. Në letër ju prezantohej situata reale e tregjeve dhe ju shtruan disa pyetje në lidhje me masat për përmirësimin e kushteve, por i vetmi reagim ka ardhur nga Bashkia Prenjas dhe Pogradec, sipas të cilave duket se situata nuk ka gjasa për të përmirësuar. Kjo sepse nuk ka asnjë mundësi financiare që të ndërhyjnë për plotësimin e standardeve, normë kjo e kërkuar edhe nga Bashkimi Evropian.
por deri kur do të vazhdojë kështu kjo situatë, edhe sa kohë kryetaret e bashkive do të sillen e veprojnë si në pronën e vet dhe jo si njerëz të zgjedhur për të mbështetur dhe përmbushur detyrat e parashikuara nga ligji, edhe sa kohë do të zgjas që kryetari i bashkisë të mos pyes për urdhrat e kryetarit të qeverisë apo ministrit të bujqësisë, deri kur Mira Kok Kerbagti do të endën rrugëve të tregjeve të vendit duke e përhapur sëmundje nga njëra fermë në tjetrën e duke rrezikuar shëndetin e konsumatorëve, deri kur administratorët e tregjeve apo edhe vetë bashkitë do të vazhdojnë të mbledhin vetëm lekë nga blegtorët e tregtarët dhe nuk do të investojnë asnjë qindark në këto vend grumbullime kafshësh të quajtura tregje, deri kur pushtetet qendrore apo institucionet hetimore do të heshtin përballë mos kopçarjes së të zgjedhurve vendor, të cilët nuk përmbushin minimalisht atë çfarë ju thot ligji,